Mos përfaqësimi i Partisë Demokracia Sociale në qeverisje në bazë të marrëveshjes me Partinë Socialiste ka vënë në pikpyetje kreun e kësaj force, zotin Paskal Milo, nëse në zgjedhjet vendore duhet të vazhdojë të jetë pjesë e koalicionit të majt apo jo. Në një konferencë të posaçme, Milo përpara komitetit drejtues të PDS-s ka deklaruar publikisht se kryeministri Rama nuk ka respektuar marrëveshjen dhe për këtë duhet gjetur një zgjidhje. Jeni ju si organi i lartë përfaqësues i partisë që do të gjykoni e do të vendosni se si duhet vepruar më tej. Çfarë duhet bër që të mund të realizohet marrëveshja tashmë e vjetër? Çfarë qëndrimesh duhet të mbajmë ne? Do të vazhdojmë akoma të mbështesim qeverinë si që kemi mbështetur deri tani, pavarësisht se nuk është respektuar marrëveshja? Do të vazhdojmë të mbështesim për hir të solidaritetit ideor, programor që kemi? Apo do të fillojmë të reflektojmë? Për Milo nuk ka rëndësi nëse kryesocialisti Rama nuk i ka dhënë ende vendin e duhur antarëve të partisë së tij. Ka nga ata që me qësëndi mund të thonë, po këta, çfarë kërkojnë? Ne nuk kemi rregulluar akoma me mirë antarët të Partisë Socialiste që na kanë mbështetur e votuar. Por nga kjo mbledhje ne u themi këtyre njerëzve, po gabim keni bërë e po bëni që nuk i punësoni sipas mundësive, por kjo është puna e Partisë Socialiste, ne vetëm të drejtën tonë kërkojmë zbatimin e marrëveshjes së nënshkruar. Kryetari i Partisë Demokracia Sociale ka hedhur qortime edhe ndaj opozitës, e cila nuk përfaqësohet si e tillë në kuvend, por bëhet pengesë për reformat e mëdha të vendit.